Shoqata e gazit të lëngshëm në Shqipëri paralajmëron bllokimin e shitjes së gazit si rrjedhoje bllokimit të petroliferës në Vlorë, ku ndodhen depozitat e hidrokarburave, nga ana e drejtorisë së tatimeve. Duke akuzuar drejt për drejt qeverinë se e ka kthyer në monopol tregun e gazit të lëngshëm në vend, shoqata e gazit merr një ndërhapat më të rëndë të protestës, duke bllokuar shitjen e gazit. Gjatë një deklarate për shtyp, kryetari i kësaj shoqate Ilir Brokaj tha se kjo masë është marrë edhe si pasojë e vendosjes së kasave fiskale në kompanitë e gazit. Problemi janë qëndron se në vendosjen e këtij kalimazë, që quhet kasa fiskale, operohet për herë të parë në Shqipëri, përveç shumë për herë të parë në Shqipëri, në vendosjen e këtyre kalimazëve. Që ta kuptoni më qartë, nuk është se është ana fiskale që ne jemi të pafiskalizuar. Në vitin 2009 të gjithë shoqëritë tregtare të gazit, të voglat mesme apo të mëdha të gjithë janë të fiskalizuar. Mirë po, ky fiskalizim i fundit që ka dalë me këtë ligjin datës nr. 16, tregon për fiskalizimin i cili tregon të masi gazin nga ton në litra. Sipas Brokaj, tregtarët e gazit i kërkojnë qeverisë rishikimin e ligjit të pajisjeve fiskale nga ana e Ministrisë së Financave, sepse sipas tyre krahas rrezikut që këto të fundit përbëjnë, kosto e kasave fiskale ka vlera të mëdha, nga 45.000 euro në 162.000 euro. Gjatë deklaratës, Broka i theksoj gjithashtu se blokimi petroliferës ka ndikuar dukshëm në rritin e çmimit të gazit. Përsa i përket po këshu edhe gazit, në Porto Romano, gazit sot duhet të qitet me bursën që ndodhet nga 3 janari deri sot që ka qenë vetëm në rënje bursa, do të thotë që sot duhet të shitet me gazi, po marrë ditë në sotshme për shëmbull, duhet të shitet me 1200 lekë kilogrami. Ndërsa, në Porto Romano ka vajtur 1500 lekë kilogrami, pra është një abuzim rreth 300 lekë për tonë, 300 dolar për tonë, që do thotë a izotria ka shitur vetëm të muaj nga që petrolifera është blokuar, ka shitur rreth 5000 tonë. Nikosisht nëse li vidhe anja tjetër. Blokimi i shitjes e gazit në vend dëmton drejt për drejt konsumatorët shqiptar, të cilët e përdorin këtë lëndë të djegshme për gatim dhe për ngrohje. Krahas çmimit të lartë të kësaj lënde, konsumatorët vendas do duhet përballen dhe me mungesën e gazit deri në zgjidhjen e këtij problemi.